Një prej çifteve më të komentuara të kohëve të fundit, po si arritët më ta mbanit fshehur? Hajt po filloj me Krisën se ishte në intervistë, tha ka diçka, tha po jo s'do ta zbuloj. Po tani, ça të bëjmë? Kështu e kishim lënë me fjalë, ne. E kishim lënë me fjalë. A e patët vështirë një herë ta fshehit? Dëgjo, në fillim jo, sepse normalisht paktën unë, po deri diku edhe tjerë jemi ruajtur, më thënë, jemi përpjekur ta mbajmë më së miri privatisht, e dinin vetëm njerëzit e afërt, plus edhe në publik nuk është se dukeshim shumë, pra sa të Kaluam nga ekstremi në ekstrem, nga shumë të fshehtë edhe e mori vesh gjithë Shqipëria. Po. E tham një rrugë të punë, sa mos i themi një nga një. Si u duk sonte atmosfera për të shakave, duke i uru gjithmonë shëndet e mbarësi. Faleminderit, faleminderit, jemi kënaq sot për Zotin, domethënë kemi kërcy, kemi këndu, më ka ikë zëri më shumë sa Fifit, edhe jemi kënaq, Fifi e ka kallë sot, e ka kallë. Unë që në momentin që e kam njohur Fifin, s'kam dyshuar asnjëherë te talenti që ka, te më të artistja që është, është një njeri me zemër shumë të madhe, është një njeri që punon fort, e don gjën që bën, ka një pasion shumë të madh për muzikën dhe për artin që ajo prodhon. Dhe e dija shumë mirë që ajo do kishte punuar me mish e me shpirt për këtë koncert. Le të themi që ajo e bindur që do zjasë dhe ka për ta bërë turne. Po, ka vendosur një standard të ri me këtë që bëri sot realisht. Do ta kishte bërë më para, A patjetër. mendon që do të shkon te një koncert, unë po e shoh prezantuese Krisën. Ta bëni kështu dy në E, një. Është ëndërr, sigurisht. Një koncert i gjithi imi është ëndërr. Por që të pa të bo, për momentin kemi plane tjera. Okej, si po ju shkon emisione dhe si jeni për shtat të dy? Sa po ka rëndësi jeta private, tashmë publike, po thuajse me qenë bashkë edhe në projekte. Jo, pjesëmarrja jo në Big automatikisht na bëri që dhe anën ton private mos ta kemi shumë problem për ta shfaqur në publik. Kështu që dhe në emision ne përpiqemi të jemi sa më të lirshëm, sa më komod. Dhe emisioni është i tillë, është morning show, kështu që përpiqemi të jemi sa më cool, sa më chill. Nuk e patëm problem, dhe mendova sikur do lodheshim pak me njëri tjetrin, duke qenë se punë me njëri tjetrin, jashtë punë me njëri tjetrin, po jo, nuk e kemi ndje fare, me thënë drejt. Zën ka e fundit, na zbuloni rrugës sot. Po tani te parkimi. Po, te parkingu makinas aty. Po gjëra të vogla. I kemi gjëra të vogla, s'ka sherrëndaje. Ti ishin sherrëndaje, pastaj do kuptojnë nëse mungon ndonjëri në emision. Kjo do më thënë është receta për thuajse. Cila mendoni që është ndoshta receta se si të ruhet një lidhje e shëndetshme jashtë skandaleve, po ju jeni në ekran. Do më thënë sa është e vështirë që kur dilni të dy, ndoshta dhe mund të debatoni pak, edhe ta mbani ndoshta hatër mbetjen brenda vetes dhe në publik të jeni mirë. A ju ka ndodhur ndonjëherë që dilni nga shtëpia pak të caruar? Dëgjoj, na ndodh ndonjëherë, përpiqemi që në emision deri diku mos ta mbaj mendjen aty se automatikisht reflektohet në kamera. I sqarojmë pas emisionit, çfarë do lloj gjëje që mund të jetë thënë dashje pa dashje në Cili ma shumë? Për sa i, jo do e thoja këtë, për sa i përket skandaleve, unë mendoj që në rast se nuk do të bësh skandale, nuk bëhen skandale. Skandale. Pra nuk bëhen rastësisht skandale. Ka nga ata që i mendojnë, për t'i bërë, i bëjnë, ne nuk jemi ajo, nuk jemi. Nuk e bëjmë dot, domethënë është diçka që nuk na vjen, s'kemi menduar kur për shembull me njëri tjetrin që hajde bëjmë një skandal sot, ose hajde ta shesim sikur jemi ndarë, ne gjë të tillë. Jo, sepse neve na bëjmë. vijnë gjëra. Është ide e keqe pak. Në një herë po mjafton që na na eci video Bëjmë në shaka, Instagram. bëjmë shaka. Miliona di marrim, kështu që s'na Apo i merrni edhe miliona kështu se goxha mirë jeni me Aty çalon puna, aty çalon puna. Po i themi punojmë se na fort marrin për këtë, por që tu pa tu bo.